vietchi și gunoi. Un cam pe vietchi și gunoi. Ba, pe mua ta si este moșa ta si. E cam të vështirë pak, e lodhet. Se është zanatë me fuqi. Do të kesh fuqi, ta si fuqia bie. Jeta ime është, këshu e kam kaluar gjithmonë. Jeta ime edhe në ushtri, këshu kam punuar. Bujqësia pa këto, pa këtë zanatë është e maruar. Do vishë se zbon këtu. Kam 4 quna, atë një se kam marrë dënatë. Po pse? Kan ikër, u hapën kufit atë edhe ikën. Nuk kam pasur aksident. Kam punuar kaq vjetë, nuk kam pasur aksident. Ke punuar me kujdes, me profesionalizëm? Me kujdes kam punuar. Punonim në nërmarjen. Kam qanë me e kurudhën. Kam bërë shtyri punë. Jo, unë punoj vetëm hekur një kelë, aji mua vjeni gacim këtu, e marim të gacim na, e mirim na uzina e Elbasanit atë, prodhon të ajo. Na jashtë kardur, ki vinde na jashtë, para se të bojshë uzine e Elbasanit.